Lua. Mirëmbrëma mish, mirë se vini në Vision Plus, mirë se vini në Studio Sport. Si çdo ditë mbrëmim këtu për të folur për ngjarjet më të rëndësishme të sportit. E në fakt, sot kjo mbrëmje nuk do të takojë vetëm futbollit, sepse një ngjarje e rëndë ka ndodhur ditë më parë. Futbollisti Egnatis Rafael Duamena ka humbur jetën, ka ndruar jetë pas ndeshjes me Partizanin, minutën e 25 ka pësuar një kolaps duke rënë në tokë, në fushën e blerë, dhe më pas e shoqëruar menjëherë me ambulancë për në spital, ku dhe ka ndruar jetë. Një ngjarje në fakt që nuk ka ndodhur asnjëherë në kampionatin ton. Do të merremi sigurisht me këtë ngjarje të trisht, do të kemi pas pak një lidhje direkte edhe dy mjek, të cilët do të na flasin me gjerësi se si e mendojnë ata, pasi duhet kujtojmë që Duamena kishte probleme me zemrën. Po prezantoj me një herë ftuarit që kam mbrëmjen e sot, me Astrid Afizi, mirëmbrëma, mirë se vjen. Klevis Dalipi, mirëmbrëma, mirë se vjen. Sabina Mete, kolege RTS-s, mirëmbrëma, mirë se vjen, kënaqësi. Mersi edhe për mua. Agim Cana, mirëmbrëma, mirë se vjen, opinionist specialist i futbollit. Do doja që përpara se të merrnim nga një koment të ftuarve sigurisht për ngjarjen e rënd, të ndiqni material sa i takon pikërisht Rafael Duamenës. Na një futbollist i rrallë dhe i shkëlqyer i kampionatit shqiptar, sigurisht shprehim ngushëllime edhe për familjen e tij që jeton në Gan, ndërkohë Klevis. Ngjarja për ne që përfshinim ndeshjen ishte sa trishtueshme, aq edhe shokuese, më pas u kthye në tragjedi dhe askush nuk e besonte. Të paktën në momentin e parë që e mori ambulanca, të gjithë menduan që më e keqja kaloi. Megjithatë, kjo për kampionatin shqiptar është nga historitë e para dhe që besoj do të le thellë gjurmën për të reflektuar më pas. Më thonë drejtën, Vilma, është sinqerisht pa fjalë. Dhe ajo që më shqetëson më shumë është fakti që jo vetëm media, po gjithë televizionet shfrytëzojnë momentin për të bërë, le të themi, thonjzat famshëm me situatën e tij. Ne kemi parë incidentet në kampionatin europian kur ndodhi incidenti me Eriksson, por që çdo gjë u bë shumë e fshehtë, shumë diskrete, domethënë u mbrojt figura e personit. U mbrojt që nga futbollistët në fakt që ndërtuan murin e madh aty dhe nuk u transmetuan asnjë media. Pasi pyetja juaj nuk ka lidhje me përgjigjen time, por që kjo është një nga elementet që më shqetëson më shumë, sepse askush nuk doli që t'i bënte me dije përpara se të ndodhte kjo tragjedi, që të dilte një person e të thoshte që ky person nuk duhet luaj, edhe pse ai le të themi ishte nevojtar, sepse të gjithë kemi pasion të luajmë, por ai më shumë e bën për nevojë. Përveç pasionit që e ka pasur dhe e transmeton dhe në vitit e ti. Dhe i vetëm i pafajshëm këtu është vetëm ai i cili ka dash të shfrytëzoj ose më mirë talentin e ti për të fituar jetën e ti dhe edhe pse mjekët i kanë thënë që e ke të panevojshme, sepse ti nuk mundesh dot të bësh një aktivitet sportiv kaq të rëndë, ai vazhdoi dhe mori këtë përgjigje. Okej, ne do diskutojmë gjatë studion fakt për këtë, por unë do doja që në këto momente ti thoja mirëmbrëma kardiologës që kemi në Skype, Eva Duraku, mirëmbrëma, kënaqësi që vjen në Studio Sport. Mirëmbrëma. Besoj jeni një orë me ngjarjen, se këto 48 orët e fundit ka qenë ngjarja më shokuese dhe më trishtuese sa i takon botës së futbollit, zonja Duraku. Do doja mendimin tuaj personal në fakt për këtë ngjarje, besoj lidhur dhe me informacionin që keni marrë se futbollisti i është ndaluar në fakt të luajë në Europë, i është ndaluar të luajë në Angli, në Austri, në Danimarkë edhe në Spanjë dhe më pas ka ardhur në janar në Shqipëri ku mjeku që ka firmosur thotë që vizitat dhe kontrollet kanë dalë të rregullta, kështu që është gatshëm për loj. Po, sigurisht, jam njohur, më ka ardhur shumë keq, jam shokuar. Nuk është diçka që ndodh gjithmonë, pra ne kemi raste të ralla të tilla, tek ne nuk ka ndodhur asnjëherë në vendin tonë, por në vendet e tjera ka ndodhur. Kjo mund të ndodhi çdo kujt, pasi jo të gjitha patologjitë kardiake mund të detektohen, pra ato mund të diagnostikohen në një vizitë rutinë, por tek sportistët këto duhet të jenë më të detajuara. Pra, një sportist, pare
se të filloj një sport kompetitiv, si që është futbolin në këtë rast, i cili kërkon një sforcim të jashtëzakonshëm në raste të ndeshjeve ose të servitjeve të herpasershme, atëherë këta persona duhet të nështrohen një kontrolli të intensivshëm kardiak, që mund përfshijë disa ekzaminime, dhe këto kontrole duhet të jenë edhe në rutinë. Në rastin e të ndjerit, këto kontrole ishin bërë, sigurisht që ka disa gjëra që ju i tha dhe unë nuk dua t'i përmend, që pse është lejuar këtu dhe nuk dua t'i futem atyre gjërave, sepse normalisht ka shumë probleme në vendin tonë që duhet të zgjidhen, por në rastin e till, ai defibrilatori në këtë rast nuk e ka shpëtuar, sepse normalisht edhe defibrilatori ka limitet e veta. Unë duhet ju them diçka, në pa përmundur tani emra se me qënë se dhe ka marrë dhe prokuroria ngjarje në prokuroria Durrësit, ngjarje në hetim, vetë si mjeke, personalisht, a do i kështë dhënë viston që ky futbolist të luante? Jo. Jo. Pra ja, do të thotë që një situatë e tillë ishte e parashikueshme, që do të ndodhte, ishte e pritshme, me problemet që ka shfaqur, sepse futbollisti është rrëzuar dhe dy herë të tjera, pra i ka ndodhur kjo ngjarje dhe jashtë. Po, ai ka pasur probleme kardiake të diagnostikuara. Dhe ka pasur dhe një defibrilator të implantueshëm, që do të thotë sigurisht që ka vuajtur nga probleme të strukturës së zemrës, e cila më pas është mund të ketë shfaqur aritmi në fushën e lojës. Këto aritmi kanë çuar në arrest kardiak. Dhe pikërisht për të evituar arrestin kardiak, pra ne në këto raste themi që edhe persona që nuk luajnë, sepse ka shumë pacientë që vuajnë nga probleme të tillë, i këshillojmë që të vendosim një aparatur që është defibrilator, është një aparatur e vogël, e cila t'i çon në impulse elektrike, pra defibrilon me një si të ishte një defibrilator jashtë, por në atë rast e bën punën nga brenda në rastin e një aritmie. Dhe atë e ka shfutuar herën më përpara se sa kjo, me të shkuptova. Por futbollisti, lejo të them, të lutem, që futbollisti e ka hequr defibrilatorin, nuk e ka pasur, e ka hequr dhe e ka marrë përsipër vetë që edhe përkundër asaj që i kanë thënë mjekët. Po, mendoj që e ka hequr me atë arsye për të luajtur dhe për të ndoshta për të pretenduar që është mirë, pasi një pjesë e pacientëve, sidomos kur ata luajnë dhe janë në kushte të tilla, nuk kanë dëshirë ose refuzojnë pra sëmundjen e tyre. Ky është një problem që ne hasemi për ditë, sepse problemet të tilla kardiake ose që limitojnë pra aktivitetin që ai e ka pasur me kaq shumë dëshirë ose me kaq shumë talent, njerëzit refuzojnë që ti pranojnë. Dhe për këtë arsye mendoj që ai e ka hequr dhe faktikisht ka humbur jetën. Por në rastin konkret, po ta kishte pasur, ndoshta do kishte shpëtuar me shumë mundësi. Zonja Duraku, sa të rëndësishëm janë këto pajisje, pra defibrilatorët tek ambulancat? Sa mund të shpëtojnë ato jetën, nëse se tani varet dhe me çështje sekondar, se jeni mjekësi dhe dini mirë, po në momentin që merren masat e menjëhershme për një person? Ato janë zakonisht të rëndësishëm. Pra, gjithmonë ambulancat janë të pajisura me defibrilator. Ato që shkojnë sidomos për të marrë raste të tilla, të cilat mund të dyshohet që të kenë bërë një arrest kardiak si pasojë një aritmie, duhet të jenë pajisura gjithmonë me një defibrilator të jashtëm në këtë rast, pra që e përdor mjeku, i cili është i njohur me pajisjen dhe di ta përdor mjaft mirë. Jo të gjithë mjekët din ta përdorin, edhe pse kanë bërë atë kursin Basic Life Support, por që gjithmonë duhet të jemi të ajornuar, pasi këto pajisje janë jetë shpëtuese. Okej. Zonja Duraku, unë të falenderoj shumë që isha me në Studio Sport dhe për gjithë informacionin që përcollën nëpërmjet Vision Plus. Faleminderit juve. Faleminderit. Mirë, do të vijojmë diskutimin në studio. Profesor Canaj, ngjarja është shumë e rëndë, morëm edhe tani informacione edhe më detajuar në fakt nga mjekja se si mund të luaj një futbollist, si nuk duhet luante në fakt me ato kushte dhe parametra shëndetësore që kishte. Të them të drejtën, një futbollist i niveleve të Duamenes, këtu nuk mund të luante. Sepse është një futbolist i niveleve të larta. Dhe kjo ka bërë që ai ka gjetë hapësira, duke mos pasur hapësira në skuadra profesionistësh,
sepse këtu duhet të rrimë orë të tëra që të flasim për mjekësinë sportive, për organizimin, për investimin në mjekësinë sportive në sport. Unë nga eksperienca që kam ekipet e superiores, kam ndëruar shumë, dhe gjëja më kryesore në një skuadër është kontroli mjekësor. Pastaj fillojnë problemet e tjera. Kurse këtu nuk ka asnjë angazhim, mund të them që në shumë skuadra nuk ndodhet mjeku kur bëhet stërvitje. Do më thënë, është një munges totale i formacionit. Do më thënë, shumë president, duke qënë dhe nivele që nuk kanë studuar asnjerë, këto i marim probleme tretësore, katërësore, do më thënë, ose të pa vlerësuara fare. Bile, në shumë raste kemi dëgjuar që mund të jenë mbushur edhe duke vënë një firmë pa kontrole fare. Imagjino në nivele shumë të ulta, për shembull të ekipet e 13 vjeçarëve, 14 vjeçarëve dhe me radhë. E them këtë sepse ka masur shumë në problematikat tyre, derisa nuk kam zhvilluar stërvitje që mos me që të ishte dhe mjeku. Këtu në përgjithësi ka fizioterapist, nuk ka mjek. Mjekët merren gjithmonë nga spitalet me problematika të mëdha. Pra është mungesë e theksuar e mjekësisë sportive. Po e theksoj është, kurse për duamenën është një proces tjetër. Këtu a i ka arë me një kartel mjekësore. Dhe kjo u tha qartë edhe nga komenti që ju bëtë. Pra në momentin që ka ardhur, kush e ka federuar, pse është federuar dhe këto tjera. Sepse ne të shti, shikojmë gjarjen basi ka ndodhur. Ky është problemi dhe analizojmë. 3 ditë do ketë. Dhe pastaj arrohet dhe vazhdon normalisht puna. Pra, që duhet bërë? Unë nga praktika ime, po flasim për vitet 91, luaja në Rumani dhe një nga kontrollet kryesore ishte mjekësia sportive. Kontrolli që do të bëjë para kampionatit. Dhe kjo organizoi nga Federata Rumune. Dhe shkonte çdo ekip një natë. Kemi hyrë në 8 mëngjesit dhe kemi dalë në 12 natës në kontrollet të gjitha të skuadrës nga i pari deri te i fundit. Atë që bëm ne, bënim me ditë gjithë skuadrat të programuara. Kurse këtu janë të licensuar disa, nuk e di, mjek të ndryshëm, me gjitha të informacionit duhet që të meret, dhe ata licensojnë çdo lojtar që bën atje 3 herë në një pistë dhe mat pulsin dhe kaq. Pra duhet nuk bëhet siç duhet pra. Nuk bëhet siç duhet dhe kjo është kryesore. Nuk bëhet siç duhet. Nuk bëhet siç duhet. Dhe po ta shoh unë të vetmin skuadër që e shoh të organizuar, kam qenë 3 herë te Vllaznia. Vllaznia është skuadra që ka qenë më e organizuar. Me doktor personal, me zvëndës doktor edhe me gjithë me stafin e kualifikuar për të tillë ngjarje. Okej, Sabina, po i kujtoj edhe në fakt shikuesit, sepse ju e dini, deklarata që ka dhënë Federata Shqiptare e Futbollit në lidhje me ngjarjen ka qenë kryesisht me respektimin, bën me dije se është respektuar me rigorozitet rregulloria, pra ka qenë një ambulancë nga dëshmorisi që ne e pam në fakt edhe nga pamjet, ka qenë menjëhershme, paisur me defibrilator dhe gjitha aparaturat e nevojshme, si dhe 2 doktor. Futbollistit i është dhënë menjëherë ndihma e shpejtë në fushë dhe është dërguar menjëherë në spital duke ndjekur protokollet mjekësore. Kjo ka qenë deklarata e parë dhe e vetme zyrtare nga Federata Shqiptare e Futbollit. Mos harojmë se ka qenë dhe një futbollist tjetër me defibrilator. Ka qenë një Nebojeze, nëse e mbani mend. Nebojeze Laçi. Dhe ka ndodhur një rast në përballjen e Partizanit. Ka qenë më parë. E vërtetë kjo që tha Vilman, së pari që rastin për të shprehur ngushëllime e familjes dhe gjithë ekipit e Ignatia, sepse është rënditur i gjithë futbolli shqiptar, jo vetëm të afërmit të tij, që janë ata që i njihnin dhe ata që nuk e njihnin. Zanafilla është shumë e hershme që në momentin që ai vjen dhe pranohet të luajë në kampionatin shqiptar. Pse? Sepse ka një arsye pse të gjitha klubet e tjera europiane e refuzuan, ka një arsye pse Partizani nuk pranoj që të firmoste me këtë lojtar. Gjithashtu ka një arsye se përse mjekët në GAN dhe në ekipet e tjera i këshin paralajmëruar. Le themi që kjo është diçka e pritshme. Me një kolaps të ndodhur 2 herë në fushë, kjo është diçka e paralajmëruar. E ka shprehur dëshirën që pasioni mbi të gjitha. Është ajo që tha profesori në fillim që përpos pasionit ka edhe probleme të shumë të tjera ekonomike dhe është shumë i gjatë, është shumë e lehtë të ulesh nëpër këto karrike të studieve sportive dhe të fillosh të komentosh, po problematikat janë shumë të mëdha. Që do të thotë,
Ka një përgjegjës për këtë. Del Federata Shqiptare e Futbollit me një komunikat dhe pa diskutim, ka shkuar një protokoll dhe është federuar, është firmosur. Por kush e ka firmosur këtë? Tani dhe burimet kompetente, un prandaj përmenda më parë deklaratën e zyrtare, nga burimet pranë FSHF-s na bëhet me dije se kartela mjekësore e lojtarit që është depozituar është e rregullt. Dhe mjekët shqiptar kanë konfirmuar nëpërmjet dokumentacionit se lojtari është i aftë të luajë. Ai ka bërë EKG-n 2 herë kur ka ardhur në janar dhe në korrik dhe ka dalë me parametra normal, ku nuk ka treguar asnjë problem. Po, kjo është nga burimet e federatës. Nga burimet e federatës dhe federata në këtë rast thënë në gjuhën popullore është e larë, sepse përderisa aty të vijë një protokoll, që është më konfirmojnë edhe profesorët që është në rregull, atëherë federohet. Por kush është mjeku që ka firmosur? Kto do merren organet kompetente pa diskutim për të hetuar nëse do të bëhet me rigorozitet çdo gjë. Sepse është dikush në fakt që i ka dhënë lejen për të luajtur dhe ka dalë që e ka gjetë skandal të saktë për dy herë. Testet mjekësore ndoshta ka një problem, siç tha edhe profesor Canaj që këtu është kontrolluar Cristiano Ronaldo kur shkoi tek Juventus që në orën 9 të mëngjesit deri në orën 5. Jo më në Shqipëri që nuk ka absolutisht, nuk ka asnjë rregull dhe e dim të gjithë si funksionojnë, po jo të gjitha thuhen dhe të gjitha janë për publikun. Kështu që me shumë keqardhje një rast që ishte e pritshme. Po, e drejt. Në këto momente do të kemi mjekun e njohur sportiv zoti Melo Streni që është bashkuar Studio Sport. Mirëmbrëma, falenderoj që je në Vision Plus në këto momente. Do doja zoti Ostrin të dija komentin tuaj për këtë ngjarje, duke qenë se keni një karrierë shumë të gjatë, në fakt keni kaluar në përduar shumë futbolist. Atëherë rasti u fjalë është pak sa i koklavitur, po njëkohësisht dhe i shpëtitur, sepse janë raste të rralla, janë shumë të rralla në botë, nga statistikat botërore, të organizatës botërore të shëndetësisë, vdekjet në fush të filloj të kësaj diagnoze janë 3-4 në 100.000 sportistë. Që që janë fare pak dhe nuk përbëjmë një interes të madhë global përsa i përket shëndetit edhe të sportistëve në fjallë. E gjatë kur ndodhë është natyrisht që është shumë dramatike, sepse futbolit ka një gjë që të heqë mjaft masat në vaja, që e shohin televizorët e hynë në për stadiume, kështu që ne jemi dëshmitarë të këtyre 15 vjetëve të fundit, që kemi parë 3-4 vdekje në fush, kështu që i bashkangjitët dhe ky ndjeri ganes që erdhi në Shqipëri të luajë. Kështu që çështja nuk qëndron tek kontrollet, as tek federata, as tek kontrollet e EKNAT-s. Gjithë puna është që a e ka ditur e datja që kanë ekzistuar probleme, sepse mua më rezulton që drejtori i përgjithshëm i Partizanit nuk e ka pranuar as të provohet të Partizanit, nga që kishte të dhëna, që jam të dukshme dhe në rënë shtypin të uajën, ku do të ashtin në Shqipëri, ka ndarë, që a i ka luajtur gati me 10 skuadra, të cilat her pasere e kanë larguar nga aktivitet. Kjo është qështë. Zoti Osrini, ku mendo se kemi gabuar sa i takon rastit të Duamenos? Kusht gaboj? Ku mendo se kemi gabuar? Po tani, normalisht njerëzit që kanë dhënë lejen për të që ai të luaj, instancat e tjera përkase, qoftë marrja nga ana e klubit, qoftë... Më falë pak, në qoftë se ai ka paraqitur ose e ka thonë dhe në gojë. Nuk jemi bënda dhe në një kartelës. Për e zgjithë të gjitha miksia ligjore, ku të bëjë autopsinë. Atëre, në qovë se a i vetë, ku ka ardhur në Tiranë, në Shqipëri, ka deklaruar që e kam për atë defibrilatorin në gjokës, atëre, gjithë gjërë, lidhët me njajë nga fundit të Eriksenit. Ata kam mund të kemë nënduat atë një, to janë ato që ne mund, probabilisht, mund të kemë qërë. Në qofë se aji ka thonë që e kam hequr, aty përstaj është diçka që duhet parë. Por në qofë se aji nuk e ka deklaruar të gjërë, sepse kur vizitohet, me afton të t'i vësh një stetoskop të smurit, apo sportistit, dhe e shikon me një, sepse është qarje kirurgjikale. Bërë tu nën gjokës, edhe vetë defibrilatori vjet në lëkurë, nërsa fjet shkojnë dhe në zemë. Është një procedurë që nuk zgjat shumë në gati 30 minuta, po bëhet nga
kardio, nga kardiokirurgë, kardiolog, profesionist që merr me hemodinamikën dhe me çështjet e ritmit të zemrës. Kështu që ne nuk dim tani se çfarë ka ndodhur me atë djalë. Domthonë jam shumë do thoja thashë theme që e mbulon këtë punë. Jo po ka thonë kështu, jo po ka thonë kështu. Unë duhet vetëm t'ju them që mjekësia ligjore në përmjet autopsis, sepse të gjitha vdekjet e papritura, duhet i nushtrohen autopsis. Kështu që praktikisht, edhe këtë duhet i nushtrohen. Dhe fjala vjen, mu mos tjetë kjo që ja ka dhënë vdekjen. Mu më tjetë një diagnoz tjetë, që është ruptura, çarja e tubit më të madhë të gjakut që del nga barkushja e majtë, që qënë gjakun e oksigenuar në gjithë pjesë të trupit, e që ka një kulki për 3-4 atmosfere, bëndë të mundur vdekjen e me një hershtë. E kjo më ka ndodhur me një sportist, me një shokun të tim, amikun të tim, që unda nga jetër, e futbolist shumë i të gjuar, unda nga jetër këtu e 6-7 vjetë për para dhe e kam pasur në kratë në tavolinë, kemi dhënë dhe ndimën në shkretë, sepse ishim 3.000 pram, dhe në natyrisht ja bëm të gjitha, por rezultoi që nga autopsia doli që pikërisht ruptura e aortës kishte bërë të mundur vdekjen e tij klinike të menjëhershme. E kuptoj. Zoti Ostrini, çfarë masash duhet të marrim? Kur them duhet marrim, ju përmendën një herë instancat përkatëse që mos përsëriten më të tilla ngjarje. E kam fjalën qoftë klubet, qoftë federata, qoftë mjekët që licencohen apo që janë pranë klubeve. Shiko, masat janë vetëm sensibilizuese, se fjala vjen. Federata e futbollit shqiptar nuk ka strukturë të mjekësisë, nuk ka strukturë që të interesohet pikërisht për këtë gjë. Ashtu siç nuk ka as federata angleze, as federata italiane, ku unë dikur para shumë vitesh ka bërë specializimin tim në Rom dhe i di mirë të gjitha strukturat atje. Nuk, federatat vetë nuk kanë strukturë që të kontrolloj kontrolin shëndetësor të gjithë sportistëve brenda territorit të vendit ku është. Kështu që praktikisht të gjitha këto duhet të jenë vetëm sensibilizuese, që kontrolet të bëhen në rregull. Pastaj ka probleme tjera, se tu në Shqipëri nuk kemi një eksportim. Unë fjalën u detyrova në moshën 37 vjeçare, më dërgoj natyrisht, më dërgoj dhe qëndra punës, qëndra kërkimore shkencore e sportit, për specializim në Itali, po du të them që mjekët shqiptarë të ri, që janë të apasionuar edhe mbas futbolit, po edhe mbas sporteve, nuk e shohin me perspektivë qenien e tyre si mjek sportiv. Pra, të bëjmë shkollën e specializimit, mjekësi sportive që zgjat 4 vjet, drejtohen në objekte të tjera që janë më fundëndëse. Kështu që praktikisht kemi ngelur pa mjek sportiv, sepse s'ka shkollë të mirëfill të mjekësi sportive në Shqipëri. Nga ana tjetër, presidentët e gjithë klubeve, se tani më klubet janë private, atëherë presidentët e klubeve, që dhe ata janë ata që financojnë, financuesit dhe ekipeve, blejnë lojtarë 20.000, 30.000 në muaj, 10.000 në muaj, dhe lojtarëve shqiptarë nga 5.000, dhe nuk janë në gjendje të paguajnë një mjek. Dhe shpeshherë në Superligën Shqiptare, mund të ketë 3-4 mjek që janë fuzë dhe vetën time brenda kur kam qenë me Kukse. Që doja gjithë kohës, pram edhe në Stovike edhe në Veshë. Po, tu numëron me kishtë ato që kanë Vllaznia, Partizani, Kuksi, ka në njerë dhe të Uta, po mjeku të Utës është prezent shpesher vetëm në beshe për jonë së të vitje. Po, tjerët kanë vetëm fizioterapiste, dhe Tirana kjo është një super ekip, nuk kam mjek të një fillë brënda ekipit. I fund kanë përun në vitin 2009, në bas Edi Gjitës, kanë përun. Ndonjë një vit. Por ta president nuk e pengojnë e curinë e mjekët, sepse nuk paguaj. Atë në kohën e socializmit, mjekët e klubet sportive kanë pas mjekët që pagohesh nga shteti, si që pagohet mjekët në ambulancë. Ta një më nuk është një metodë të tjë. Atë Federata Shqiptare e Futbolit duhet të detyroj të gjithë klubet, po jo vetëm të kategorisë të Superligës,
për vizë parë. Dhe të gjitha klubët që merën, që nga moshët e vogla edhe e këtë mbarë, që të atashojnë mjekë. Mjekë që eduan sportin, janë dhe specialistë, jo specialistë mjekësi sportive se tash që s'ka. Faktor kardiolog, pneumolog, një po, një puna është që si të paguen. Kjo është sepse një mjek specialist nuk rrit ta xhojë kohën atje pa pagesë. Jo, shumë e drejtë. Konstatimi absolutisht qëndron patjetër. Ne po në këtë thonë, unë po ju them të gjitha tani. Okej. Shpeshherë ndodh kjo gjë që nuk paguhet mirë. Atëherë mjekët largohen. Shumë e drejtë. Të vetmi që vin janë fizioterapistët, të cilët pagohen aq pak sa pagohen, po pagohen. Por kjo nuk është zgjidhje. Zgjidhja është që kontrole duhet bërë. Atëre federata, se po zgjatëm gjithë, Federata Shqiptare e Futbolit është pak avangardiste, është e përparuar në krahasim me gjithë federatat e tjera. Federata Shqiptare e Futbolit ka që në vitin pa ardhur Duka, që në vitin 1995-96, ne vizitonim, ku kemi pas zyra tonë që në skërtimore shqinësore, vizitonim në Institutin e Fizikulturës sot Universitetit Sporteve. Dhe ishte mjekësia sportive ishte përbërë nga 3 mjek, 2 infermier, 2 fizioterapist, 1 stomatolog, ishte dhe studio dentiste, që me eshe vetëm me letarët e ekipeve kombëtare, jo vetëm futbol, po për gjithë. Kjo nuk eziston më tonë. Okay. E kuptoni që ne kemi shkuar nga e përparua e asaj kohë, jemi zhytur në tërë tani, nuk ka. Kështu që praktikisht kjo gjë duhet rregulluar, por nuk është se e bën Federata Shqiptare e Futbollit. E qartë, ajo që ju thatë, normalisht duhet të jenë klubet ato që duhet marrin masa. Federatat janë të tilla, Federata Shqiptare e Futbollit është avanguarde se kërkon. Po. Unë vizitoj gati 800.000 fëmijë në vit, për moshave të ndryshme, i firmos dhe i bulos me vullën time, që depozitohen në federatë. Ky është kontroli mjekësor sportiv, normali. Pastaj, kur ka probleme të tilla, që ne i konstatojmë, ne, që vizitojmë, i konstatojmë, atër i qëmë në specialitetet ndryshme, sidomos zemra është kërësorë. Që okay. I qëmë të kardiologët për të nakëthyre dhe ata përgjigjet. Dhe unë shpesh herë mjaft prindër të këtyre fëmijëve, edhe më kanë falendëruar për ato që kanë shkuar atje dhe kanë dhënë një ratë, se unë kam një shprehje, që të flesh tira atë për djalin tonë kur luan, dhe të fleu ratë për djalin tonë që e vizitoj, shko bërë atë vizitën ke kardiologu, se së pushton asë një gjë. Drejt. To janë alkat që duhet bërën, po fjala vjen, ne nuk kemi Federata Basketbolit nuk e bërë një gjithë tirë, volejbolit se bërë, atletika, peshkrikja, gjitha këto janë probleme shumë të mbarë. Kjo është ajo që nuk shkon në Shqipëri sport, sepse Komiteti Olimpik është fantazën. Atër e më të thëmë vetëm një gjithë që vdekja e Morozinit të Itali bërë të punë nga themelet të gjitha ministrit dhe Komiteti Olimpik bërë një fushat mbas vdekjes së tij, që rakorduan Ministria Arsimit, ajo e Shëndetësisë dhe Komiteti Olimpik që kanë në frenat e veta të gjitha federatës e italiane të sporteve, bën të mundur që deri në shkollat e mesme, në fushat sportive dhe në palestrat e ndryshme të kishte defibrilator që sot janë të rangut të një tablete. Okay. Një tablete dhe për më tepër, kjo tablete kushton nga 800 dhe 1500. Dhe sot jo streni, po. Zëtësh mund të përdorin edhe mësuesit e fizikulturës. Unë duhet ju them që në Gjermani ka edhe në metro, e në stacionet e treni, defibrilator. Ne do t'i dedikojmë tani një emision të veçantë, sigurisht sa i teme, dhe unë do t'ju mirëpres në studio. Po të them dhe një çudi tjetër. Danezët kanë shkuar deri aty sa në kurset e autoshkollës. Po. Bëjnë dhe mësimin e defibrilatorit, sepse kanë vendosur në shumë pika të rrugëve në Danimarkë, kanë vendosur defibrilator të cilat gjenden nëpërmjet location në celular. Kaq. Okej. Okay. Zoti Osrenit, falenderoj shumë për gjithë informacionin që përcolle edhe në këshillet e vlefshme. Pse jo, do të jemi bashkë njëri tjetër në studio. Faleminderit që ishe me ne në Studio Sport në Vision Plus.
Mirë, do të vijmë diskutimin studio. Profesor Afizi, i dëgjuam fakt të dy mjekët edhe normalisht kjo ngjarje e trisht tragjedi futbollin shqiptar ndoshta duhet të ishte shmangur sot në vitin 2023. Bilma, ajo që pash dje, ajo ngjarje, domethënë më ktheu pak në retrospektiv mbrapa shumë vite më përpara. Shumë vite më përpara, sepse un kam qenë dëshmitar, si thot, okular, për një humje jetet e një futbolistit, një shokut tim, të skuadrës, në vitit 81, sot Durrej, ishte mbrojtësi i majtë i ekipit të Llaznis, për gati 15 vjet, në mosh 30 vjeçare ishte, lojtari i ekipit Shpresa, në ndolli një diçka e cila, po ta krahasoj me këtë të djeshmen, kjo e dua men ishte e paralajmëruar. Sepse, me të drejtën, unë e mora vesh pak edhe nga lajmet që ai kishte bën një intervistë me Endi Tufen, kishte tregu jetën e tij, mes tjera kishte tregu edhe problemin e tij shnetësor. Ato që ne po, ka qenë ai pa diskutim, ka qenë ndjeni. Kurse unë nuk disha gjallë, bëllam, se kishte një gjuhë atë intervistë, kisha pa dhe pashër atë. Kurse ajo që na nolli para 41 vjetëve, që thash përpara, ajo ka qenë, domethënë, e pa ditur, e pa zbuluar, sepse mjekësia në atë kohë, thejmë, nuk kishim atë zhvillim si që ka sot. Dhe ai, ishim stërvitje, për 15 minuta, sa fillëm stërvitjen, ai në ran tokë. Indjeri, suat, edhe ne ishim prezent, domethënë, skuadra, 20 vetë, 25 vetë sa ishim, edhe dje kur e kam pa rastin e duamjes, me të thënë drejtën, isha shumë i ftoftë edhe mbeta kështu duke shiku edhe e pash këtë ngjarjen dhe pa folur, se s'pëse me fol, isha edhe me njerëzit e shtëpisë, sepse u të rëndita se më kujtu këtë ngjarja, të cilën ai humbi jetën, normalisht, në moshën 30 vjeçare, por ato që na nolën ne, kuptojnë se ne nuk kishim djeni, morën me vesh ma vonë, edhe sot e një gjoj edhe nga mjekët, kjo është i diçka genetike. Pa. Jo gjithë janë me këtë problemin e problemin e zemrës. Edhe kjo e kishtë nga jati. Familja ti ka qenë një familje muzikantësh, edhe jati ti ka qenë një muzikantë shumë i mirë, edhe në fizarmonikën e ti që kishte, a i vdish me kokën fizarmonik një dasëm që ishte në ato vitet 70, në është gjerëzësa, kur ka vdekë i atë ti. Ma vonë një shfaqti, dhe me thonë, kjo erdhë, pamërësi se kjo lujti gati 15 vjetë futbol. Dhe në momentin e fundit, në moshën 30 vjeçari i nëllë kjo. Në vizita që i bëshim ne, edhe Gimi e ka këtë pirullin tonë, përse levisja është pak me i ri. Ne në bëshim një matje pulqit, në mjesë, dhe ku që ka gjumi, edhe në i tension. Kur ishte problemi që haste në i diçka që pulqi ishte në, ne në qosin në të kardiologër për të bërë në i vizit. Kishte nga këto, se si ishin gjithë pregaditur për këtë punë. Pra vizita tona ishin të minimale. Një biciklet. Një reduktim. Dhe kjo ishte ajo që i krijoi, domethënë, këtë problemin e kësaj që ne këtë nuk e dishim. Për kësaj radhe, këtë këtia, kjo ishte e paralajmërume. Normalisht, ai erdhi dhe u zhvillu edhe mori një emër këtu në Shqipëri, atë që tha dhe Cane, sepse nuk e pranoi njeri atë. Normalisht, por për aftësi, kjo kishte aftësi. Kjo ishte lojtar i mirë, por anën shnetësore kjo ishte. E drejtë. Dhe ishte shumë lartë si sa kampionati shqiptar, por mendoj që edhe mund të ishte parandaluar diçka e tillë, nëse instancat përkatëse do të kishin ndërtuar. Tani këtu ka shumë informacione Sabine dhe në fakt edhe nga mediat ndryshme. Klevis, po lexoj diçka në këto momente në një faqe italiane që thot në Zuri, Duemena ka firmosur një kontrat, pra ka firmosur një shkresë më sakt, ku i ka dhënë mjekut leje për të hequr defibrilatorin dhe se ai nuk do ta ngërkonte me faj nëse do t'i ndodhte gjë. Pra vetë futbolisti po ka nënshkruar një lloj kontrati që ishte koshient që sepse ai mund ta bëjë aktivitetin. Ka injoruar çdo lutje të familjarëve të tij që mos ta ishte defibrilatorin, por e ka justifikuar me faktin që ai besonte në Zot. Dhe në fakt e kemi ndjekur edhe në intervistat kampionatit shqiptar, ku edhe në një nga intervistat e shkurtra thoshte që për ditëlindjet dhurata me burrësh jam gjallë. Pra ai e dinte, por kishte besim shumë të madh në Zot. Shiko, nëse ai ka bërë këtë gjë, mund ta ketë bërë edhe për një arsye që un po ushtroj të profesion, me koshiencën e plot që ajo që tha dy besimin Zot,
por që edhe mos ngelesh edhe pishman, në kuptimin që unë këtë aktivitet e bëj me koshiencë plot, pra në momentin që ai ka një aparat, ai ndrydhet, se thot kam diçka që më mbron, ose në thonjza kam diçka që më pengon, jo më të më mbron. Kështu që në momentin që ai largohet, pastrohet në largimin e defibrilatorit, ai është më koshient për aktivitetin që ushtron. Por unë e thashë pak më herët që kjo mund të ishte parandaluar nga po kjo një dorë të hekur, sepse nuk e japin dot okay as mjekët për t'i thënë atij që nuk do luash dot futboll, siç e kanë bërë shtetet e tjera që e kanë ndaluar. Ne akoma nuk e kemi, përmendi edhe doktori, pa edhe profesori pak më herët. Ne akoma jemi tabu në këtë konversacion. Mbase kjo mund të zgjojë shumë instanca dhe klube. Jo vetëm futbollin, ëh, se disiplinë. Lëvizje e fundit, ke pasur në ekipet që ke udhëhequr se normalisht ke trajnuar disa ekipe patjetër. Ke pasur futbollist me probleme dhe ke pasur dyshim që ndoshta nuk duhet luajnë. Mu më ka ndodhur ke Partizani një herë, por më ka ndodhur, por ka qenë prezent doktori. Pra, edhe tek moshat, një mjek rri gjithmonë, edhe fal edhe dëshirës apo vullnetit të tij, i cili e bën në mënyrë vullnetare që si takon, është mjeku i ekipit parë, ai rri edhe ke moshat. Pra, është shumë e rëndësishme që mjeku të rritë dhe ke moshat, jo vetëm ke ekipi parë. Dhe ne e dim shumë mirë që defibrilatori është një pajisje, pajisje i cila mund të shpëtojë në 100 sekondës jetën. Ne nuk e kemi në shërbime të pranishme këtë gjë, që nuk kushton shumë, e tha dhe doktori. Shumë shtete po e bëjnë risi edhe nëpër autostrada, ne se kemi në klube që ushtrojmë disiplinë fizike të fortë. Prandaj, kjo duhet mbase për të ndjerin që përflasim sot, mund të zgjojë shumë klube që t'i kthejnë në mentalitet profesionistë. Absolutisht, dhe që ta profesionistë treni që duhet ketë mjek edhe pa tjetër pajisje. Jam përballë shumë herë se të këpytja juaj në për klube, që unë nuk bëjt do së tërvide pa pranin e mjeku, se njëherë do thë. Po. Dhe ti pas të jetë përgjegjës për të që ke pranuar. Okej. Mirë, do doja ta mbyllim këtu në fakt këtë temë të ngjarjet drisht që ka ndodhur në kampionatin shqiptar pak ditë më parë, ku Dua Mena ka ndruar jetë. Dhe doja të kalonim publicitet dhe më pas të rikthehemi me kombëtaren shqiptare të futbollit. Mirë, jemi rikthyer në Studio Sport për të folur tani më për kombëtaren shqiptare të futbollit e sigurisht për dy ndeshje të rëndësishme vendimtare që kemi që na çojnë drejt kualifikimit në Gjermani. Do të flasim për listën e të grumbulluarve, nuk ka shumë surpriza. Përveç mos grumbullimit të brojës, por do të jesh në momente dhe ndjekim kronikë sa i takon kombëtarës, më pas rikthehemi për diskutim. Gatitur kolegu Sina i sa i takon kombëtarës, zotit Sana, i besoj, lista është le të themi më e mira e mundshme, më e plota e mundshme deri në këto momente, përveç mos grumbullimit të brojës. Po, normalisht, në qofë se do të shofim periudën Selvinjo, këta janë paka shumë lojtarët që janë grumullua në 5 ndeshjet e fundit, me ndojë ndryshim të vogël, por për brojën, ne mund të themi që gjithmonë e kemi dashje të jetë pjesë, por nga dëmtimet e veta, a i ka bërë që mos të jetë pjesë e kombëtares, sot e pam shënoj mori penaltin në fund, dhe u aktivizua, ishte e vetëmja ndeshje që u aktivizua paktën 5-6 minutat e fundit. Kjo të regon që a ishë në formë e shpresoj që tjetë në të artmen, por mendoj që këj grup lojtarësh e ka ndjekur gjithmonë Shqipërinë dhe ka marrë këto rezultate pozitive, dhe them që është grupi plot dhe për këto dy ndeshje besoj se është mjaftushëm për atë objektiv që ne kemi për të marrë një pik, dhe më thanë për të siguruar kampionatin Europian, por në fund fundit, ne të gjithë jemi këtu me ndryshimet e mëdha që ka bërë kombëtarja, me mënyrën e lojës, me dorën e trajnerit, edhe me cilësinë që skuadra ka dhënë fushën e lojës. Mos harojmë në 3 ndeshjet e fundit, ne kemi marrë vetëm, nuk kemi marrë asnjë gol, kështu që kjo tregon që ne jemi një skuadër që shpresojmë shumë që paktën dhe në këto dy ndeshje, ne të marim një pikë dhe të jemi me këmbë në tokë, sepse në një ndeshjen tjetër, asgjë nuk është e sigurt, pra ndaj shpresojmë shumë, dhe këte e kanë dhënë vetë ekipi në fush, jemi shumë besim plot që ne do të mundohemi që të paktën do të thosha, sepse shumë shpejt, matematika asnjëri nuk lejon dhe ne... Po, pa tjetër, pra ndaj se ne nuk e themi. E dim shumë mirë,
Por, jemi besim plot, sepse unë e thash dhe në fillim, është një skuadër që ndryshe nga kombëtaret e tjera, që kishim atë frikën që në minutat e fundit do psonim gol, kurse kjo ka bërë që na ka kthyer besimin që me skuadrat të niveleve të larta Poloni, Çeki, ne kemi mundur që të fitojmë dhe mos marim gol. Sabina, a mendon se ka një çështje broja, ndoshta ajo nuhatja e gazetarit, sepse ne kemi insistuar edhe nëpër konferenca shtypi për ta pyetur trajnerin her pas here. Trajneri ka thënë normalisht që ai nuk ka qenë i aktivizuar, ka qenë i dëmtuar, nuk ka luajtur, pra nuk ka në këmbë minutat e duhura, por nga ana tjetër më duhet kujtoj që momentin që ka grumbulluar Bajramin, ka thënë nuk ka luajtur, por okay. Do të kemi mundësi ta shohim edhe patjetër të bëjmë më të mirën. Shikoj Vilma nga jashtë dhe nga raportimet e mediave të ndryshme që kanë burime edhe të sigurta brenda kësaj kombëtare, duhet raportuar, duhet theksuar që është raportuar pikërisht që ka një çështje. Përderisa tekniku Silvinho del dhe thotë nuk ka, mbase nuk ka. Megjithatë, unë kam pyetur edhe në konferencën për shtyp që në mos grumbullimin pasi broja mori avionin dhe iku në miqësorën me Bullgarinë. Dhe nuk ishte fare i pranishëm as në tribun. Gjë që i bëri gjithë dhe shkaj, pa diskutim që i bëri gjithë dhe për shtypje dhe tashmën që duket sikur e vërtetoj edhe sot me fitimin e penaltis në sfidën Chelsea-Manchester City, duket se po kalon, është në formë të mirë, ka luajtur, është aktivizuar, ka bërë një paraqitje të mirë dhe duket se është rikthyer mirë. Dhe të jetë kjo një arsye pse nuk e ka grumbulluar, është pak e çuditshme, megjithatë ndoshta mund të jetë pa diskutim. Përderisa deli dhe deklaron përpara mediave edhe tekniku mund të qëndrojë. Megjithatë, me sa kam unë informacion, po edhe nga kolegë të tjerë gazetar, broja njihet në fakt paksa problematik, si një lojtar problematik, gjë që mund të ketë krijuar ndonjë përplasje edhe me teknikun Silvinho në stërvitje, por mos pak kënaqësi ose sepse broja ndoshta për shkak të moshës, për shkak të papjekurisë, do të tregoj që është ylli vetëm i skuadrës, megjithatë ekipi ka ata lojtarë që ka, ata që janë aktivizuar, që kanë luajtur në sfidat e fundit për këtë kombëtare, që kanë ndërtuar gjerësin në fush, që kanë marrë këto pikë që janë drejt rrugës së duhur për në European dhe kështu është pak e vështirë për këta lojtarë që njihen si hyje, luan tek Chelsea, kështu që është pak e vështirë të pranojnë që mbase edhe mund të ulen në stol dhe të fitojnë atë vendin e titullarit. Tani e vështirë është ta pranojnë stolin, çdo njerëj ka vështirë ta pranojë stolin, çdo fush duhet, sepse kjo është disiplina në sport. Profesor Afizi, mendoj se nuk duhet ndryshojmë, me të drejtë më kujtohet se tani bëhen llogarit, por në futboll është e vështirë. Po citoj atë se çfarë ka thënë Silvinho. Duhet përgatitemi mirë për të dy ndeshjet, e drejtë që matematikisht luhet për një pikë, por është e pamundur të hysh të luash për një pikë. Gjithsesi, prap do të mbetemi pak tek broja, ne kemi diskutuar këtu javë pas javë. Fjala e parë të shpreha parë, mendoj se nuk duhet këtu i referohet. Mendoj se nuk duhet ndryshojmë, është fjalia e parë. Kushdo e kupton. Shikoj Ilma, edhe ne këtu në studio jemi, edhe besoj do të jemi me një mendje. Broja është i talentuar apo jo? Pa diskutim, patjetër, ka thënë askush. Ai është i talentuar sepse nga një herë kemi pas probleme disa lojtarë që nuk kanë qenë ndoshta në rangun e këtij, kanë qenë problematik. Jo vija huma avionin, probleme tjera dhe ne kudo dikush ka bërë lëshime. Unë mendoj që për ta humbur një lojtar të tillë ne humbin kur dush. Është gjë më e lehtë për ta humbur një lojtar, duke vënë disa rregulla strikte edhe një disiplinë të hekurt, kuptohet që duhet të jetë, normalisht që pa disiplinë nuk ka asgjë. Por duke referuar asaj që ky është edhe mosha ti 23-24 vjeçare. Ky edhe 90 vjet me kombëtaren Lun. Për hirt asaj që ky është një lojtar i cili në aspektin total kret të formatit që kena pas në kombëtare, i kemi të rrallë, bile me pikatore, sulmues me numrin 9 të tillë. I kemi pas. Edhe i kemi prapë sot. Pra, ky hyn në kategorinë e lojtarit me standard më të lartë. Kjo ana e disiplinës, e një gjova pak edhe Sabine, mund tjetë edhe ekziston. Sepse gjithë më lojtarët e ri, aq më tepër kur vjen nga Londra, pa. Standardi i lartë, si themi ne jetesët e gjithë ka këto. Por prish gjithë harmoninë e grupit brenda, ndoshta brenda janë këto zgjidhje. Por detyra kryesore më mërmendja edhe Silvina është që mos ta humbi këtë lojtar. Patjetër. Edhe ka forma të ndryshme. Për shembull, ky mund vitë kombëtare, do rritë rezervë, ashtu siç e më krijon më shumë probleme. Ta futte me grupin edhe ta shijote humbjen apo fitoren e nesër bashkë me grupin Klevis. Po nuk e pranon. Nuk e pranon. Profesor, nuk. Domethënë është ndryshe të luash 1 minutë me Chelsea dhe të luash 10 minuta me Shqipërinë. Duke pas si problemin. Gjëja e tij më lehtë është për ti thënë atë se ka një arsye. Ti vjen nga 8 muaj dëmtim. Jo, absolutisht është i frikshëm. Nuk është se ti je me Chelsea në rezervë, siç ishte Aslani. Edhe ti thu, jo,
s'mune që ti mu fut e komtara jonë, ti si s'ke lujt. Aslan e tjetër, Aslan e ka qenë prezent, stërvitje. Edhe ka lujt. Pa pikrish pra, po jo, lojtar titular. Ky ka lujt edhe titular, ka qenë edhe me skuadën tjetër sa thonëtëm që ka lujt, ka qenë titular. Ka ky për ta hunke dujtare, pra ky du të ingranohet me skuadën, ky o lërgë me skuadën. Kjo është e tia, e këti trajneri, se ti s'mun ti thush e ti, që ose këti ja bën gjitha veprimet, edhe kjo lojtar prap nuk pranon, është një problem tjetër, se ka prap gjërat e cilat merret i mas, e largon, se kjo s'mun të shkojnë, ku të shkojnë, do ndroj pashaportën, do marri pashaportën, Anglia do futet me Anglia, s'mun të luj, s'mun të luj se ka lujt me ne, pra ka lujt. Unë mendoj që lojtar tillë duhet të jemi rigoroz edhe pa hum, pa prish grupin, se nga erë thënë grupin, po kjo vetëm që ose futet në grup, sor. Si thote një uj ku që i futet një disë deleve dhe kjo bota kërdin, së më mërmena se këtë këtë pikar, një lojtar 24 vjeqar, të sjejë të shi... Po ndoshta dhe tekniku Silvinja, profesor, i ka provuar edhe ka tentuar ato të... i ka bërë tratativat për të atërejtë. Unë mendoj, atër, është lojtar pak sa... Mendoj që duke qenë se edhe kushtet, pa mërësi se trajneri tregohet shumë i matur dhe me këmë tokë dhe thot që akomas nuk bëjmë të logari. Por janë kushtet e atila që edhe në themi, ne do besojmë sot, nuk shpresojmë, sepse në një pik në duhet në dyndeshje. Pra ne jemi komode edhe në pjesën e kualifikimit. Sepse nësë të ishim në kushtet tjera, që në duhet shpa tjetër një tre pikës në Moldavi, nuk të ishe kjo tolerancë, kaq dashamirë, se po të lënë brojen, kaq më njanë, të jashtë, pra jashtë grumullimit. Janë rrethanat të cilët e bëjnë që edhe ai tjetë më i qetë, sepse ai nuk do të aprishi harmoninë me grupin aktual që u aktivizua rregullisht gjithë ndeshjet kualifikuese, dhe t'i japi brojës që të marri më shumë minuta, dhe unë jam i sigur që, si që thatë dhe ju, ka një potencial, ka aftësi që asin sulmues shqiptarë ne kemi pas të mirë, për kjo ka shpërthim, ka goditje, pra ka disa element që i ka ndryshen nga ish sulmuesat tanë të dikurshëm, dhe do jetë një potencial shumë i fort për pjesëmarrjen tonë në kampionat. Ja, më kjo që nuk duhet të ishte, dhe më thanë, hajde të shqip se lunë me Chelsea, një futë lunë informacion për parë. Në asim nërë. Jo, nuk dhe kuptanë. Pikërish, pra. Duke pa edhe të shqip, bese që shikon edhe këtu mrapa me jetë, aksionin e me Chelsea, shikoj qarë veprimit ka bëha. Është vërtet një element që... Ka hapë kamën edhe se ka godit topin. Inteligent, rëgë, në? Mbrojë si tenton që të eliminoj goditjen, edhe rëshket për i mërë... Që mi afton për një lojtar tjetë, për ti për të binë, unë edhe ti bashkë në gimin, që këtë duhet. Pra i për një format, atë të gjemë. Pa jo këtë vjetë futet të shqit informacion për jërë se unë vjen nga Chelsea. Nuk thëmë këtë, nuk ka logik. Por duke menu edhe atë që e përmende pak. Ne jemi pak... 99.99.99.99 që kemi thënë të kualifikuar. Pa tjetër, në reatisë. Profesor, po të ishim kushtet tjera, do të ishe bërë amullit. Sepse, në kushtet tjera, do ishte... Albini, duhe pa dhe një karasim. Aftësit e tia, dy neshen me të shkiti jemi prezent, me Hungarin, 6 pik i kemi marrë, vetë, këj mori topi nga gjysa fushë, este, si a pasot e një rrët, dhe në dha 6 pik. Kjo është broja. Mund të shtoj edhe një element tjetër. Pavarësisht se thashë edhe parë, ai duhet të bashkëpunohet edhe me shokët, ë? Unë mendoj që Silvinho ka bërë një gjë që jo shumë trajnerë kanë bërë. I ka ikë i ka takuar lojtarët aty ku luajnë. Po. Dhe i ka treguar transparencë dhe mirëbesim. Domethënë që unë kam ardhur, do të vlerësoj dhe ka bërë më duket këtë me brojën këtë takim. Kështu që ka qenë i qartë. Ne nuk e dim, por përderisa ka shkuar atje ka qenë i qartë që ti e i rëndësishëm, për ne i ke potencial, por grupi është shumë mirë. Grupi është shumë mirë, tani, s'mund të aprishun. Tu do të qikojmë disa gjëra. Problemi brojës është diçka më i veçantë se ca gjithë lojtarët e tjerë. Po do të këti qasje tjetër, po. Ka pas qasje tjetër në ekipin kombëtar. Kur ka qenë treneri tjetër, se s'po e zëme emra, ka pas problematik shumë të madhe, mos aktivizim, lëllën në tribunë, jo pëse mbani mëndë në ndeshjen kryesore, që ati mund t'i interesoj në Angli, e qojnë tribun, më pas taj ndodhen ato problematikat që ne i dim. Po se pati edhe përplasin të pak me trajnerin, pra ndoj ndodhen këto? Në këtë problem, unë them që Servinja është më i sinqert, sepse ka kaluar një dëmtim shumë të matë. Dhe në qoftë se ai iku para Bullgarisë, nuk i dim situatat, në media u diskutua shumë, por e vërteta, ishte ajo që tha Servinjo, që ky lojtar nuk u aktivizua se mendoj do luante të Chelsea në ndeshjen pasardhëse. Nuk u aktivizua deri në këto momente. Pastaj, në qoftë se do të flasim për kapacitetin e tij sportiv, unë nuk e krahasoj me asnjë që luan të shtinë në kombëtaren tonë. Pra është një dimensioni tjetër, atë që tha edhe profesora Fizi.
Pra është lojtar që bën diferencën. Dhe po të shikojmë ato dy ndeshje që i dha 6 pikë, po dhe me Polonin këtu në qofë se mbani mend ndeshjen që humbëm 1-0 momentin që ka hyrë, mua më bëri përshtypje sepse isha në tribunë dhe nuk po e shifja poshtë brojen, gjithë spektatorët e kishin parë dhe thamë se u shënuan do i ngol. A i kishte dalë në nxemje dhe imagjino se sa e deshin dhe spektatorët. Impact, pra, yri, dhe bëri, do me thënë, bëri gjithë dinamikën e lojës në ato 15 minuta. Nuk mendoj që Selvinjos nuk e do këtë lojtar. Ja, ja. Absolutisht. Asë njëri nuk e beson të që nuk e do. Që ky do tjetë lojtari i saardhmes në Manchester. Ajo, kjo është e rëndësishme që ai do jetë shumë determinant në 10 vjeçarin e formatit. Po, por ne vim kemi një grup shumë të mirë në kampionat në qofse ne do t'i kalojmë. Sabina, ne kemi një grup shumë mirë. Tani të kujtoj edhe pak që Berisha në ndeshjen e dieshme është shpallur lojtari ndeshje dhe pse ka fituar skuadra e tij. 9.1 ishte vlerësimi, është në formë shumë mirë dhe kjo është garanci në fakt për portën tonë. E vërtet, po besoj është grupi më i mirë që kemi pasur ndonjëherë. Gjithë lojtarët në gjendjen e tyre fizike më të mirë, në gjendjen e tyre aktuale me ekipet përkase, kanë bërë të gjithë performanca shumë të mira që nga Uzuni që u shpall edhe në sekunda divizion që mori edhe çmimin e madh, Seferi gjithashtu në Abu Dhabi, Asani që është duke realizuar gola në ekipin e tij në Korenë e Jugut. Të gjithë lojtarët që ka grumbulluar janë duke kaluar momente shumë të mira dhe besoj që këta janë lojtarët dhe ky është grumbullimi më cilësor që ka pasur ndonjëherë Shqipëria. Me talentet më cilësor. Okej. Afizin e kemi përmendur në fakt shpesh herë në studio atë lojtarin që na ka ngritur zemrat pesh, bëhet fjalë pikërisht për Yasir Asanin. Ne gjatë javës kemi realizuar një intervistë në Skype kur ai ishte në Kore, sepse tani është në grumbullim. Do ta ndjekim pak së bashku, ndërsa të plot do të keni mundësi ta ndiqni në fund të emisionit, e çfarë ka thënë Yasiri se si ndihet në këto momente, edhe ndoshta që e ardhmja pak por e sigurt nuk e gjen më në Kore. E ndjekim së bashku. Atë se çfarë ka thënë për Studio Sport Yasir Asani. Yasir, pjesë e rëndësishme e kombëtarës, si po e përjetoni këtë moment të jetë pozitiv? Nuk e di për Zotin, jam më i lumtur në botë, sepse pas shumë viteve, e kam thonën edhe, ta vërtetën, pas shumë viteve që kam pritë kombëtarën, edhe është një kënaqësi shumë e madhe për mua dhe për familjen time, sepse ka qenë dëshira ime që fëmri të jenë pjesë e kombëtarës, sidomos me këtë sukses që po bëjmë tani me kombëtarën, që çdo ndeshje po e marrim me fitore, çdo ndeshje po shkon siç duhet, edhe jam më i lumtur në botë me të drejtën, po do të vazhdojmë akoma. Sa ka ndryshuar karriera juaj pas këtyre golave decisiv? Normal, sepse çdo futbollist kur bën me kontarën gola ndryshon çdo gjë, ka shumë interesime nga klubet e tjera. Dhe është një gjë e mirë, sepse edhe këtu këtë ekipi kanë bërë mirë edhe me kontarën shumë mirë edhe pa më pasi se duhet edhe dindeshet e fundit duhet t'japi maksimumin që të jarim me fitore që të kualifikomi edhe pastaj çdo gjë dhe jetë më e mira. Vetëm të kualifikohem një herë, pastaj çdo gjë besoj se është në rregull. Goditjet jashtëzonë në fakt kanë qenë karakteristike e vjetër e juaja dhe ne i di mirë që të kemi parë dhe në kampionatin shqiptar. Tani i bëni të qëllimshme apo i bëni në varësi të lojës? Me thënë drejtën, unë gjithmonë edhe këtu në përndeshje dhe për stërvitje, sidomos në stërvitje çdo ditë pasi mbarojmë stërvitje me ekipin dhe ndalëm 35 minuta, 20 minuta bëj vetëm gjujtje nga 25 metre faula gjujtje kështu edhe që të përmesojmë akoma më shumë sepse jam mirë me thënë drejtën, po duhet akoma më shumë me përmesu sepse ta kem paktën çdo gjujtje të jetë siç duhet edhe si me kontarën që futet rrit edhe duhet akoma më mirë, akoma duhet me përmesu, po mirë është. A ka pasur oferta gjatë kësaj periudhe? Shifë, oferta. Ka pas shumë interesime me thënë drejtën, menageri po lëviz tani, në bisedimi me shumë klube ka që ka në firëm kontakt, po ka pasën, po tani, për tani jam fokusu ma shumë të ekipi, e ja kam lënë dorë menagerit që të bisedojmë me gjithdo ekip që ka firëm kontaktën, edhe do e shofim bas këti mujqë dhe botë, sepse normal gjithdo lëtarë ka dëshirën e veç që të jetë në ekipe shumë të mira në Evropë, edhe unë i kam thënë që normal, gjithdo lëtarë kur lunë mirë me kontarën, bëmë me kontarën me gjithdo gjë, dhe më bëse se
pse mos ta mos tiem në nivelin e duar në ndonjë ekip shumë shumë të madh që mund të edhe të jetë shumë mirë për mua edhe në Evropë të kthehem. Por gjithë Okej, mirë, afizin e fakt për shkak të kohës, do na duhet ta ndikim plot më një herë pas emisionit Studio Sport, ai ka folur edhe për ofertat, pak po e sigurt, por në Kore nuk do të jetë më. Edhe me drejt fakt se me këtë paraqitje që ka bër, ishte ofertat janë nga Spanja, nga Italia, nga Gjermania, më tha dhe nga Anglia. Shiko, ja, ne përmendëm këtu para dhe grupin që kemi shumë, një grup të jashtëzakonshëm, një grup i fortë, grup i mirë i lojtarëve. Po megjithëse mendoj ky është lojtari i momentit. Do ta pranojmë gjithë. Jo vetëm për golat, por unë jam i kënaqur edhe me lojën që ka zhvilluar ky lojtar në dy faza, edhe me dy fazat e lojës. Me sjelljen, edhe në sulm, edhe në mbrojtje. Pra, dy fazat e lojës, është interesant një lojtar që është i sulmit, rrallë kanë atë defektin, atë dëshirën për të kthyer mbrapa, për të mbulu. Ky e kishte gjitha, bile edhe në Çeki, aty që kemi dalë 1-1. Ai ka qenë lojtari më i mirë i ndeshjes, pavarësisht se ky i vjen disa 20 minutat e fundit bën edhe ndrrimet, kuptohet edhe ana fizike, bën punën e vet. Se ky e ke kudo, e ke kudo. Pra ky është lojtari i momentit për vendimin tim. Kështu që s'ka se si këtë lojë në Kore, sepse dikush e ka pa, dhe kanë pa shumë bilë. Profesor Thanaj, ne kemi pasur edhe kampionatin shqiptar. Tani është rritur si lojtar apo aty ka qenë një asiri edhe ai ka thënë vetë që Redi Silvinho që mua ka grumbulluar dhe po jap atë maksimumin tim. Normalisht ne mas të rriti gjithë e dim se çfarë ndodh rreth kombëtarës. Për këtë më ka pëlqyer trajneri sepse e Ceku dhe Astriti dhe gjithë mënyra e vendosjes të skuadrës, mënyra e thirrjes së lojtarëve, domethënë çdo gjë është projektuar nga ky. Mënyra e komunikimit ka shumë rëndësi dhe në fushive dhe kolektiviteti. Ne mos harrojmë se sot kemi 7-8 lojtarë në Serin A që luajnë Po, që luajnë rregullisht ndeshje. Edhe në pjesën më të madhe. Jesir Hasani, unë jam dakord me Astridin, ka ndryshuar rrjedhën e ekipit kombëtar, sepse golat e ti kanë në momentin më decisiv, në ato fraksione që ti ke qenë i luatur, s'ke pasur ekuilibër, ka qenë momenti që atëherë i ka dhënë një shtys skuadrës në tre golat që ka bërë. Pra është një lojtar i momentit që me cilësinë, edhe me teknikën dhe me lojën edhe me golat që ka bërë që kombëtarja të jetë në një dimension tjetër. Pra ajo që unë i them, domethënë këtij lojtari, jo vetëm te Partizani, sepse ne kemi lojtar të ekipit në kampionatin shqiptar si Seferi, që është një lojtar që është dalluar dhe në krahun tjetër. Pra unë do të thosha dhe do ta mbyll me këtë koment që në gjithë lojtarët, kur i pyet, thot falemderit shumë Servinho, që më dha të drejtën të përfaqësoj Shqipërinë në këtë ndeshje. Pra, kjo tregohet fryma e grupit edhe ajo egoja që këta lojtarë po e tregojnë dhe me vepra në fushë. Vilma, për në fakt është fiksa jo shpreja, momenti i dur, koha e dur dhe njerëzit e dur, sukses i merituar dhe i pa diskutushëm, pritja e gjatë, erdi momenti, erdi Silvinho, e Pikasi, e grumbulloj, kështu që e tregoj dhe pa diskutim ka bërë Eurogola, ka bërë Johon dhe oferta që do të ketë dhe do të luaj në klube të mëna. Me gjitha të, Jasiri është nga ta lojtarë që nuk shkëlqen vetëm fushë, e ke intervistuar. E kam intervistuar edhe kur ka qenë tek Partizani, një djal puntor, kokulur, një që ka pritur gjatë dhe gjithë suksesin e ka pa diskutim të merituar. Dalipi, me ndonë që dhe në këto dy ndeshjet e radhës do tjetë nga ta lojtarët kyç edhe vendimtarë. E njën shumë mirë si karakter. Shumë ambicioz, besim plot, gjithmonë, sepse në momentin e parë ku ka ardhë Partizani, nuk aktivizohesh me Juliano. Më pas e erdhi Starova dhe u bërë dhe unë trener dhe u aktivizu regullisht dhe një vit më vonë, pastaj në vitin tjetër, doli kampion me Skënder Gegen. Është një lojtar që ka shumë ego, sepse kur aktivizuan një ndeshje në Laç, të gjithë më thonin që nuk luan dot në Laç Hasani sepse është një fushë vështirë, agresive. Dhe unë i thash që ai s'luan Laç, ai luan kudo, kështu më shprehet. Dhe këtë nuk e vërtetoi vetëm Laç, e vërtetoi një vit më pas kampion, shkoi ku ka shkuar, ka shkëlqyer gjithmonë, e tani me kombëtarën po bën atë që në momentin e duhur shoqata Sabina, ai po shprehet dhe po jashtë problem besimin trajnerit. Mendoj që i ka aftësit për të qenë dhe një kampionat më të mirë se sa i Koreas. Okej. Okay. Profesor Afisi, për çfarë rezultati firmosim ne për ndeshjen e parë? Kur them ne ju sigurisht. Jo. Për Serin A të shprehet e Silvinës, duhet bëjmë llogarit edhe për publikët tash. Bëjmë llogarit. Po, patjetër, patjetër. Sepse ngacmoshin herë pas here, që ishte përpara bile me fitoren. Llogarit do bëhen.
ajo ndeshje mund të jetë e marrur që atje, mund të fitohet dhe e ke mbyll, ose mund të merret pikë atje. Edhe mund të humin, nuk futbolli është i tillë që krijon ose momentin më të mirë. Mund të kesh edhe një rreshtje kamet, nollin ta, i kanë nollë shkollat më të mira. Por mendoj që jemi të garantuar, kur them të garantuar, ne kemi diskutuar që përpara këtu që jemi në europianë dhe kjo është e padiskutueshme. Tash nuk mund të flas tash si thotë të fuz duart në zjerm dhe të marr përsipër për diçka që nuk e merr kërkush, por se të futboll nollën, nollën nga gjithë. Sa na fitojmë apo barazojmë ne? Se kam thënë ndonjëherë, por kësaj radhe jam besim plot që do shkojmë në europian, sepse kam shumë besim që një pikë në dy ndeshje do ta marrim në mënyrë absolute. Edhe në qoftë se që unë se mendoj kur që ne do mundemi në Moldavi, por që nuk mund të falim në dy ndeshje mos marrim asnjë pikë. Okay. Kështu që jam besim plot që do shkojmë në Gjermani. Sabina, do lëm rezultatin për datën 17 apo? Për datën 17 pa diskutim, po besoj që le të jemi të parë dhe të shpresojmë të jemi të parë të thyejmë ta thyejmë Moldavinë në shtëpi sepse është e pathyeshme në shtëpi. Jo, thyejmë dhe historinë. Edhe historinë patjetër. Mirë, do të shkojmë tani një hapësirë tjetër publicitare, rikthehemi me Serena Italiane dhe Champions League.